Miratuam sot në mbledhjen e Këshillit Ministrave ngritjen e agjencisë Startup Albania. Ky është një lajm shumë I mirë, jo vetëm për ekosistemin e startupeve, por edhe për çdo të ri e të re që dëshiron të futet fushës së sipërmarrjes, që ka një ide inovatore, që dëshiron me atë ide, me atë produkt apo shërbim, apo me kompaninë gjatë të themeluar, të shkojë për te kufive, gjithmonë duke përdorur teknologjinë e informacionit. Ky lajm vjen edhe në vazhdim e disa ndryshimeve dhe vendimeve që qeveria ka marrë. I pari, me ndryshimin e ligjit për mbështetjen dhe zhvillimin e startupeve, ku futëm konceptin e nomadëve digital, që praktikisht ka në bazë dy ndryshime. Fillimisht lehtësinë e hyrjes së këtij target grupi në Shqipëri dhe e dyta, përjashtimin nga taksat për qëndrimin e tyre deri në një vit në vend. Efektet e këtij ndryshimi jemi duke I parë dita ditës me shumë fishimin e hyrjeve, qëndrimin dhe ndërlidhjen e tyre me ekosistemin në Shqipëri. Ndryshimi I dytë, ky edhe më madhor, ishte vendimi I qeverisë në ndryshime si ligjore dhe akte në ligjore për parqet teknologjike dhe shkencore. Tashmë e gjithë baza ligjore dhe aktet në ligjore janë gati, e shoqëruar kjo edhe me një vendim I cili u mor në seancën e fundit parlamentare për përjashtimin e vlerës së plot të pagesës të pagave për punonjësit e IT-s. E thënë ndryshe, një punonjës IT-e I cili paguhet me pagë konkurruese mund të paguajë vetëm kontributet, sigurimet shoqërore dhe shëndetësore për pagën minimale, gjithmonë nëse punëmarrësi është dakord. Kjo do t'i hapi gjithashtu një mundësi dhe një perspektivë krejt të re kompanive të huaja apo vendase që po synojnë të diversifikohen me një produkt dhe dalin me një prodhim të tyre në qoftë ky në trajtën e një shërbimi për eksport, mendoj që kuadri plotësohet plotësisht me vendimin që kaluam sot, duke I dhënë një institucion të dedikuar këtij target grupi, I cili është drejt për drejt I lidhur edhe me akademinë, edhe me biznesin, por edhe me shoqërinë civile, ne plotësojmë kështu kuadrin. Dy janë në thelb ndryshimet që do të sjelli kjo formë reorganizimit. Fillimisht mbështetja, vlerësimi dhe dhënia gjithë suportit financiar nga qeveria do të kalojë tek agjencia Startup Albania, gjithashtu edhe monitorimi I fondeve si nga qeveria, por edhe nga donatorët e tjerë që presim të bashkohen kësaj iniciative dhe përpjekje. E dyta dhe më e rëndësishmja është asistenca që do t'i jepet startupeve në kohë reale. Nuk flitet vetëm për one stop shopping I cili është I parashikuar në ligjin për ligjin e startupeve, por edhe për informacion që lidhet me institucionet e tjera të lidhura, siç është për shembull pyetje apo paqartësi që startupet kanë për pronësinë industriale, për praktikat apo lehtësitë tatimore, gjithashtu edhe për lehtësitë tjera doganore. Mendoj që vjeshta na gjen operativ plotësisht edhe me thirrjen e radhës dhe deri atëherë gjej rastin që jo vetëm ekosistemit më dinamik të Shqipërisë, por edhe të gjithë atyre që po na ndjekin t'i uroj pushime të mbarë. Faleminderit.